Gjithë këta njerëz u mblodhën të dielën pas tasel të Rahovecit për ta përkujtuar masakrën që ndodhi këtu para 25 vjetëve. Nga ky fshat dhe për rreth tij forcat serbe më 31 maj 1999 vran 106 persona. Shumë prej tyre ende konsiderohen të zhdukur. Një nga të mbjetuarit tregon për tmerrin që përjetuan atë ditë. Sa ata që u ishin drejtim në të pjesës granatojshin. Një unë i prejtimi tha, ta masakrojmë janë për zhjole se këta tha, nuk pasken po tha, masakrojmë për zhjole. Edhe kryetari i Rahovecit, Smail Latifi, kujton pamjet që ka par pas masakrës. Me kujtohen pamjet e njerëzve të ekzekutuar, trupat e hedhur mbi njëri tjetrin, gjymtyrë të tyra, kafë kateqara, trunë të hedhur në tokë, mushkrije zemrat e shpërndara, që të ndejnë në prua e bigur. Ndërsa kryeministri Albin Kurti thot se çdo ditë e fundit e marsit është kujtesë për krimet që u bën ndaj civilëve shqiptar këtu. Për ta përkujtuar dhe denoncuar krimin që Serbia e kreu këtu me 31 mars 1999, duke vrarë 106 civil parmatosur shqiptar. Kurti përkujtoi të dielën edhe masakrën në burim të Malisheves ku vron 42 civil shqiptar, nga 10 deri në 90 vjeç. E po ashtu shkroi edhe për krimet në familjen Komnova në Gjakov, ku rrëmbyen, vran e zhdukën 6 antar të familjes, eshtrat e 5 prej cilve u gjetën në Batajnicë me 2011. Kryeministri përsërit i zotimin për të mos rreshtur së kërkuarit ndriçimin e së vërtetës të drejtësi për krimet e luftës.